Mirëmbrëma, mirë se vini në këtë speciale në ACTV. Bota shqiptare, shqiptarët anë mban, u njohën sot me një lajm të trishtueshëm. Ndroi jetë akademiku, profesori Recep Qosja, një prej intelektualëve më të mëdhenj të kombit shqiptar, një figurë e njohur e çështjes kombëtare, por njëkohësisht një personalitet akademik që ka dhënë shumë për gjuhën dhe letrat shqipe. Sot, duke marrë shkak nga lajmi i trishtueshëm i ndarjes nga jeta të profesor Recep Qosjes, akademikut Recep Qosja, kam kënaqësinë të kem të ftuar në studio kolegun ton gazetar, gazetarin e mirënjohur të ACTV, zotin Luiz Gjokaj, që ka pas fatin ta ketë profesor Recep Qosjen, një nga profesorët e tij të studimeve në Universitetin e Prishtinës, si dhe ka njohje personale me profesor Qosjen gjatë vizitave që ai ka kryer në Shtetet e Bashkuara, por edhe me aktivitetin e tij të ngjeshur për çështjen kombëtare. Luiz, mirë se vjen në këtë speciale në ACTV. Kënaqësi. Eduard, mirë se u gjejmë. Si që thatë edhe vetë, është një ditë zije jo vetëm për mu, po për mbar kombin shqiptar, humbja e këtij njeriu kaq të madh, këtij dietari, veprimtarit pa lodhur, akademikut të rrallë, që me siguri ka hyrë në histori si një ndër kokat më të ndritura që ka dhënë kombi jon shqiptar. Prandaj, këtë e mora me një shqetësim të madh, edhe pse është ditë që do të shkoj një ditë, por ndoshta ajo lajmi i parë, kur zgjuam në mëngjes dhe e pam, ishte pak tronditës, megjithse ai ishte në moshën 89 vjeçare, por megjithatë ai ende kishte kokën e freskët dhe ende mendja i punonte, por e kishte lanë fiziku, dhe ashtu siç na njoftuan familjarët e tij, ai vdiq në shtëpinë e tij, pa u munduar fare, dhe ashtu si edhe është ndoshta mirë që të vdesin njerëzit e mëdhenj. Po, Luiz, sot u njohëm me lajmin e trishtueshëm dhe juve personalisht që keni njohje me profesor Recep Qosjen, e keni përjetuar me dhimbje të shtuar, kuptohet, për faktin se ai ishte në moshën 89 vjeçare, por për shkak të madhësisë dhe kontributit që ka dhënë profesor Recep Qosja, madhësisë figurës së tij, sot gjithë shqiptarët ndaluan me heshtje për të kujtuar në një farë mënyre gjithë jetën, veprën, kontributin që ai ka dhënë. Le ta fillojmë që nga vitet e para të njohjeve që ju keni pasur me profesor Recep Qosjen. Ai ka qenë profesor i Universitetit të Prishtinës në kohën që ju keni qenë student në Prishtinë, apo jo? Po, unë kam pas fatin që profesorin ta njoh në fillet e viteve 81, atëherë kur unë isham student në Prishtinë, sepse edhe profesori vinte nga vuthajt e malësisë në Malë të Zi, pra ishim bashk malësor, dhe ai i donte dhe i afronte studentët e ri malësor, bisedonim së bashku me të, dhe përveç që na jepte landën e gjuhës dhe letërsisë, ai mundohej të na tregonte më tepër për Kosovën, për çështjen kombëtare, për shqiptarët, për padrejtësitë që ju beheshin shqiptarëve në atë kohë, në autonominë e zgjeruar në ish Jugosllavi, por megjithatë shqiptarët nuk i kishin ato të drejta që i meritonin, për gjë profesori akademik i nderuar Recep Qosja gjithmonë shkruante dhe fliste.
Prandaj ishte nder që sa do minutat na ne prej rasti 5, 10 apo ma tepër minutë, një gjysore, t'i shkëmbejmë të nigjojmë nga ky Euridit i famshëm që ka lanë gjurmë të pashlyra në historinë e kombit shqiptar. Dhe ma vonë filluan edhe protestat dhe është me të paktët njerëz të mëdhej të kohës që asnjëherë nuk e shkrov asnjë fjalë dhe asnjë rresht kundër studentave që ngritën në protesta në vitin 81 për të kërkuar liri dhe të drejta për shqiptarët në ish Jugosllavi. Pra, gjatë kohës autonomisë dhe këtyre përpjekjeve, si që janë dhe demonstratat e viteve 81 në Kosovë për të drejtat dhe lirit bazike të shqiptarve, si një krajinë autonome në atë kohë, cili ka qenë roli i profesor Recep Qoses, si intelektual, si një zë udhëheqës i shoqërisë Kosovës në atë periudhë? Si e kujtoni ju? Ai ishte një njeri i matur, një njeri i guximshëm, një njeri me vizion të madh, një vizion duke parë ardhmërinë e kombit shqiptar. Ai në vitin 83, ata që do të na ndjekin do t'ju kujtohet punimi i tij shkencor i famshëm në Novi Sad, ku me Dobrica Qosić dhe me kokat ma të mla, ma të nxehta serbe, por sigurisht anti-shqiptare, a i debatoj aq ashpër sa të gjithë menonin që Qosën do të burgosnin në atë kohë. Por për ta burgosnin njerit kalibrit të tillë ishte edhe pak vështirë, sepse bota sigurisht do të ndigjonte dhe do të merrte masa. Prandaj akademikt sërb e Malazez nuk kishin çka t'i thonë, por i thanë, ishe i shkëlqyeshëm në punimin tuaj, si kur t'ishe ikur nga nacionalizmi dhe shovenizmi pro-shqiptar, që e kene gjakllë në gjenë dhe nuk mund të ndash nga ai, dhe ai me kënaqësinë ma të madhe tha se ky nuk është nacionalizëm, kjo është e vërteta e kombit tim, çka jemi duke përjetuar në ish Jugosllavin, dhe se koha jon do të vinë herët avon, po shpresojmë sa ma herët që mos të humbim shumë talente, shumë student dhe njerëz duke na ikur në përbot. Pra, roli i profesor Recep Qoses ka qenë roli një njeriu të vendosur, të palëkundur. Edukativ. Ka qenë në fushën akademike, është parë si armik i regjimit serb në Kosovë, apo është parë me një sy tjetër si një intelektual jo fort i rrezikshëm për regjimin? Si e kujtoni ju në atë periudhë? No, unë thash, a ishte një njeri i lartë, i ngritur, i ditur dhe i lexuar shumë, që edhe regjimi sërb e ndigjonte me respekt vështrimet e analizat e tij shkencore. Por megjithatë, duhet thënë qartë se Qosën sërbët askur nuk e kanë dashur, edhe pse ja donin urtësinë e tij, ja donin përgatitjet e tij, sepse ishin në nivel të lartë shkencor dhe intelektual. Por si person, Qosën askur nuk e kanë dashur, bile na thonte, kini kujdes, ruani ju shumë, sepse Serbisë nuk i besohet, ushtrisë sërbe, policisë sërbe, malazeze, nuk i besohet se atëherë ishin të gjithë bashkë, ishte Jugoslavia përbërë nga gjitha 6 republika dhe 2 krahina, dhe një ndër krahina ishte edhe Kosova. Prandaj, ne atëherë mundonim shqiptarët, u mundonin në krye me Qosën dhe me tjerë dietarë të tjerë, që të fitojnë një republikë të vetën, për gjama vonë edhe filluan ngjarjet që do të flasim sigurisht brenda këtij emisioni. Po, atëherë le të kalojmë tek periudha e mbas demonstratave, periudhë e vështirë shumë për popullin e Kosovës,
ku edhe presioni dhe reprezaljet serbe kundër shqiptarëve në Kosovë sa vinin edhe shtoheshin, por do të ndalem pak dhe do të përshkruajmë atë periudhë dhe do të ndalemi tek roli që kanë luajtur intelektualët e Kosovës, figurat e mëdha të shoqërisë Kosovës, një ndër të cilët ishte edhe profesor Recep Qosja. Në cilën periudhë ka vizituar Shtetet e Bashkuara të Amerikës profesor Recep Qosja? Ishte periudha mbas demonstratave të 81-shit dhe përpara fillimit të lëvizjes për çlirimin e Kosovës të vitit 98 apo jo? Ashtu është, në Kosovë në atë kohë ishin një mori intelektuale shqiptar, në krye me Qosën, Adem Demaçi ishte i burgosur ma vonë, u burgosa, atër ishte në liri, u këshin hoti, Ibrahim Rugova ishte i lirë atëherë, dhe shumë Mark Krasniqi dhe shumë intelektual të tjerë, Fehmi Agani dhe shumë të tjerë, që e ngritnin zanin e vetë. Por ata shumë dhe shumë ishin të bazuar edhe në mërgatën tonë shqiptare, pra në bashkëpunimin me ne në mërgatë, të cilët demonstronim anë rrugëve të Washingtonit, New Yorkut, Chicagos, Detroitit dhe Bostonit, kudo që kitë shqiptarë, ne demonstronim vazhdimisht që nga vitet 70 të mërgata ka demonstruar për lirit popullit shqiptar, si për lirit Kosovës, po ashtu edhe kundër diktaturës në Shqipëri, sistemi totalitar, por vëmendja kryesore në ato kora ishte Kosova, sepse Kosova tani u vunën thundrën e tankseve dhe bajoneteve të ushtrisë serbe dhe me ato fjalimet që i mbajti Miloševiqi, kundër shqiptarve duke kërkuar haptas një Serbi të madhe dhe një nënçmim dhe nënshtrim të komplet të shqiptarve. Prandaj, filluan të vinë edhe dietar nga Kosova. Ne këtu ishim të lirë dhe festonim kryengritjen e emalsis apo pavarësinë e Shqipërisë politike të vitit 1912, Shqipërisë londineze, dhe ne festonim për çdo vit dhe i binim dietarët, veprimtarët, kolosët e letërsisë, të historisë nga trojet shqiptare. Dhe një nga ata ishte dhe i malli tani, i pavdekshmi Recep Qosa, i cili ne e sollëm në New York në vitin 92, ku në pata rastin dhe nderin që ta udhëheqi dhe të vinë në kontakte direkte me akademikun që ta sillim në një mbrëmje të përkujtimit të kryengritjes së malësisë së madhe të mbi Shkodrës në krye me heroin dhe John Luli, i cili për çdo vit kremtohej edhe në Michigan dhe në New York. Dhe ne e sollëm, ai me kënaqësi e pranoi kërkesën tonë, ftesën tonë dhe erdhi në New York dhe mbajt me disa tubime shumë të rëndësishme, tubime mallështore. Në atë mbrëmje morën pjesë mase 600-700 veta, kurse edhe ditën e nesër me pyetje përgjigje ju drejtuan mërgata shqiptare Recep Qosës për situatën e shqiptarëve në Kosovë, me çka ai spjegoi në mënyrë të detale si ka dijaj me një oratori të pashoqe, i kadalshëm dhe i rrjedhshëm në përbiseda dhe bani një përshtypje të shkëlqyeshme në mërgatën shqiptare dhe ne zakonisht i kemi maja të gjitha marrëdhëniet me të gjitha shkembimet me te, ma vonë për mes interneti dhe mjeteve elektronike që u shpejtuan dhe morën hovë të malë në mbarë botën, sepse në fillim vetëm me telefona, po në atë kohë ju kujtohet ishte vështirë të merren me telefona, njerëzit dhe telefonat ishin atëherë ka $3 një minutë me folë me Kosovën, ishin shpenzime të mëdha, por me gjitha ato ja dolëm që t'i sjellim këta njerëz, edhe Qosën, edhe Demaçin, edhe Rugovën, dhe të gjithë t'i sjellim së pari në New York e ma vonë në Detroit. Mund kur nuk do të harroj një javë ditë që kemi nej me te krejt kohën në New York, mase i kryem tubimet e New Yorkut, a i kishte dëshirë të vizitonte edhe kolonit tjera të shqiptarëve të Amerikës, diasporën në Chicago, Detroit, Boston,
Ashtu që e murëm në makinë me Gjok Martinin dhe tunë musollin dhe unë, natë 4 kemi marrë rrugën për në Chicago. Nga New Yorku i kanë prit, i banë një pritje madhështore në Chicago, e ma vonë erdhën nga Chicago në Detroit. Dhe kemi nej dhe kemi ndëgjuar shumë, kemi mësuar shumë nga ky dietari madh, e sidomos kur i mbyllun në një makinë dhe i kalon ndoshta 100 orë të tëra me këtë njeri, është diçka e pa harrueshme dhe askur nuk do t'i harroj ato biseda që kem pas me te dhe ato momente që kemi pas me te gjatë turneut që ai bani për me ardhë me vizitua mërgatën shqiptare. Dhe i thom të vërtetën e Zotit, sa është me të pakët që asë një herë, asë një rushfet, asë një $100 që nuk ka dasht me marrë nga ne, por gjithmonë vetëm që ka duaj për ushqime dhe për hotel ku kem fjetë, por asë një herë deshtën të grumbullojnë mjetë me i dhanë, kur njëherë s'ka një gjuhë me marrë asgja, ju thot keni arë për kafshatën e Bukës dhe me majtë familje tuaja këtu dhe në vendlinje, unë nuk marrë asë një gja, sepse është detyra ime kombëtare të punoj për kombin dhe asë njëherë s'ka kërkua do një farë shfet. Po, pra atë personalitet, profesor Recep Qosja e ka vazhduar ta shfaq edhe të ruaj atë lloj figure publike edhe në vitet e fundit, edhe mbas çlirimit të Kosovës, një njeri që nuk ka dashur të përfitoj prej shtetit apo të ketë si benefita të natyrës financiare dhe ekonomike. Luigi, folëm për një periudhë shumë interesante që profesor Recep Qosja vizitoi diasporën e Amerikës, vizitoi Amerikën. Dy gjëra dua të pyes për atë periudhë. Cilat kanë qenë qëndrimet e profesor Recep Qosjes në raport me udhëheqjen politike të Kosovës së asaj kohe? Flasim për presidentin Rugova, edhe për ato institucionet e brishta që si thua plotësonin kuadrin e udhëheqjes politike të Kosovës, të zgjedhur nga populli i Kosovës, por një udhëheqje që nuk njihej dhe nuk përkrahej nga establishmenti i regjimit serb në Kosovë. Cilat kanë qenë raportet e profesor Qosjes me presidentin Rugova? Po, është një pyetje me vend, me gjithë se këta të dy janë, tani në mshim janë ma të ngritur se ne, dhe këta i kanë pas dialogjet e veta, por Qosja ka pas një metodë që askur dhe asë njëherë nuk duhet me ju nënshtru armikut. Me protesta, me mos bindje qytetare, me prishje, me qka do të mund Sërbin duhet thote mos me lanë që të fja i qetë në gjumë, në tokën e Kosovës të okupuar nga Serbia. Prandaj ai gjithmonë mendonte që duhet protestohej, duhet me demonstrata, duhet me angazhime, me pankarta, me fleta ndryshme, me fletushka, e kishte pa anën e fitores liris me rezistencë. Ma vonë ai e tregoi veten edhe kur lindi ushtria shënimtare e Kosovës, që i 100% i ka përkrahur dhe tash theksonte po e shoh dritën e lirisë, po e shoh matan tunelin i dritë e cila do vinë, po duhet kalojmë këtë tunel që të vinë kjo dritë. Kurse Rugova kishte një politik afatgjate në mendimin e tij, por e cila në Kosovë edhe me gjithë autoritetin që ai kishte, filloi të zbehej. Sepse konferenca e Daytonit, ku fol për ish Jugoslavin, dhe ku ne bëm protest mërgata shqiptare, me në 3 ditë fillazi, në Dayton të Ohajos, menduam që aty do të përshkrihej edhe biseda për Kosovën. Aty duhet flitej për Kosovën e okupuar nga Serbia. Por, aty nuk u fol asnjë fjalë për Kosovën, dhe aty atëherë gjaku i shqiptarit filloi të vlojë ndryshe, mendja dhe koka shqiptarëve fillojnë të
evaluojnë ndryshe, fillojnë të menojnë ndryshe, se duket pa derdhë një pikë gjakle, pa bën një lëvizje tjetër, nuk ka liri. Prandaj filluan ato përplasjet e qosës me doktor Rugovën, me prezidentin edhe në shkrimet të ndryshme, megjithëse ata gjithmonë janë munduar me ruaj balancin politik dhe dietar, të themi intelektual, por megjithatë ka njëherë qosa ka pas një zakon, sepse kritikat i kishte pak tepër të ashpra. Dhe ashtu atëherë veproj edhe ndaj Rugovës, ndaj Kadares, edhe filloj Berishës, dhe filloj këtë kaloj në një ofanziv revolucionare për të fituar drejtat dhe lirit. Për çka nuk mund të themi që në fund nuk pati edhe të drejt, sepse opcioni i tij për një luftë mbrojtëse, një kryengritje në Kosovë, u tregua që doli e famshme, sepse ajo i solli ndërkombëtarët, Amerikën së pari, Anglinë dhe NATO-n, që t'jenë katalizatori i çështjes kombëtare. Këtë zjarë që filloi UÇK-ja, me ato mundësi që kishte, me ata dëshmor, 2400 dëshmor, e bani botën që të zgjohet nga gjumi, dhe aty erdhën të huajt për të na ndihmuar që të stabilizojmë lirinë e vendit të Kosovës tonë Dardane, Kosovës tonë të shtrejtë. Po, pra, se kaluam tek pjesa e luftës, dhe unë doja ta merrja në mënyrë kronologjike. Ju përmendët një fakt interesant, që profesor Qosja ka qenë kritik në vitet e fundit, në vitet para luftës Kosovës, në raport me presidentin Rugova edhe me udhëheqjen politike të asaj kohe të Kosovës, për arsye se i shikonte politikën e tyre shumë paqësore, shumë pacifiste, dhe që nuk sillte rezultate për si thua të ardhmen e popullit Kosovës, i cili vazhdonte të vuante edhe presioni dhe represioni serb, regjimit komunist serb, sa vinte dhe shtoj. Pra, a i ka qenë kritik, thatë ju. Njëkohësisht, ju përmendët se ka qenë kritik në shkrimet e tij edhe në raport me Ismail Kadaren. Po me Ismail Kadaren si e gjykoni, por në çfarë, sepse me Ismailin mund të ketë qenë kritik në diskutimet e temave të letërsisë, më tepër se sa apo edhe për çështjet kombëtare. Edhe fetare. Fetare, të letërsisë, po edhe çështjet kombëtare, pra kanë pas këndvështrime të ndryshme, ndonjëherë shprenin edhe në shkrimet e tyre. Pra atë mosmarrveshje, atë lloj, si thua, kritike që kishin për njëri tjetrin, apo jo? Në raport me Kadaren dua të di diçka më tepër. Me Rugovën thame, ky ishte revolucionar. Rugova ishte një dietar paqësor, i cili e kishte pa fitoren përmes ndërkombëtarëve, përmes deklaratave të shtypit, përmes shkrimeve, përmes takimeve, udhëtimeve në përbot në Amerikë dhe gjithkund që e pritnin shumë mirë. Ashtë e kuptueshme, dhe ajo ka dhënë frytet e veta të mëdha deri në vitin 95. Ka dhënë frytet, edhe ajo lloj mendimi i lirë, pacifist, ka dhënë shumë i politike, një përpjekje madhe diplomatike. Diplomatike dhe politike. Sensibilizoi botën dhe Amerikën, që këtu kemi një popullsi autoktone, me të drejta, ti dhe lexohet. Por nuk e gjeti ndoshta metodën si me i sjell ndërkombëtarët. Ndërkombëtarët i din vetë dhe këta që na ndëgjojnë, Amerika dhe gjithkush don paqë. Mos me kriju sherrë, rini rahat. Rini aty, do bëjmë diçka, do vinë koha dhe ju, do flasim, do të bëjmë presione Miloševićit, do bëjmë në kongres, do të bëjmë hearing, do bëjmë, po ato nuk ecën. Erdhen me 91 pala kosovare. 20 e sa veti solli Diogardi me dëshmuan, nuk lezi as ajo. U sensibilizuan krye me Rugovën, nuk u sensibilizuan, po nuk undes. Mirë, po duhet dhe Qosa duhet të ndeste diçka, dhe kjo ishte teoria Qosës që duhet dikush me dalë në mal, duhet dikush
mos të lejoj ma policin sërb me ardhë me i lunua një familje. Një makinë policie me ardhë në Drenicë, me dry krejt një fshat të Drenicës, me i torturua, me i arrestu, me i marrë në burg. Qosa dhe UÇK-ja dhe Hashim Thaçi dhe të tjerët menduan që ka kaluar e kohë. Nuk duhet ma me ju nënshtrua, me çka do që të kemi duhet rezistojmë. Dhe ashtu kaluan në fazën tjetër të rezistencës. Për me u kthye të ndalojmë pak këtu, duhet të përmend që në qoftë se do që aplikuar kjo lloj, si thua, platforme e përballjes me regjimin serb, me daljen në mal, me këto grupet për vendmbrojtjen e popullsisë civile në vitet 81, përpara se Serbia të zhvillonte dhe të bënte ato krime të rënda që bëri në Bosnjë. Pra, erdhi një moment historik që Serbia mbushi kupën në shkeljen e të drejtave të popullsive të tjera të 6 republikave që ishin pjesë e ish Jugosllavisë, që arriti tek sensibilizimi dhe ndërgjegjësimi ndërkombëtar që serbët, regjimi serb i Beogradit po diktonte, po ushtronte dhunë dhe aq më tepër në Kosovë Serbia gaboi rënd me përpjekjet për pastrimin etnik, edhe si thuash në vërtet se ai si shtet predikonte që UÇK-ja këta janë njerëz të armatosur, grupe të armatosura terroriste që kanë shkelur ligjin e Republikës së Serbisë e tjera në atë periudhë, por ajo që perëndimi nuk e blente më nga Serbia, që krimet që Serbia i kishte kryer already në ish Jugosllavi. Pra u poqën kushtet që ajo që profesor Qosja kërkonte vazhdimisht të, si thua, zbatohej në praktik, dhe ajo u zbatua në luftën e vitit 89 apo 90. Në 98. Më fal, në 98. Në 98. Sepse ka qenë e pamundur përpara që kjo lloj, si thua, teorie që duhet të ngrihemi për lirinë e kombit, në atë periudhë nuk mbështetej as nga Amerika, as nga Europa. Pra, përpjekjet e Rugovës ishin përpjekje që sillnin rezultat diplomatik për ndërgjegjësimin e ndërkombëtarëve, apo jo? Po, është e vërtet kjo, por duhet edhe me di deri kuj ka kufit durimi. Ajo ishte pika kryesore që këta u dalën me zveti. Sepse Qosa thonte mas vitit 90 ka ardhur koha që dalim në rrugë, i madh dhe i vogël. Lindi lëvizja vetvenosje, udhëheqën studentat Albin Kurti dhe Rugova nuk i përkrahte, ju kujtohet. Duelen me 20, 30, 50.000 student, Rugova thot jo se ka mu derë gjak. Unë e kuptoj se aje donte popullin e vetë. Rugova mendonte që do të bëjë një gjakderdhje të mërshme dhe do të përfshihen një problem, një kasaphane e madhe në Kosovë. Por, Kurti doli në protesta me mija student, Qosa shkruante, UÇK-ja filloi me u stërvit në për Shqipëri, fillojnë me ba lëvizje të reja, dhe thaq mas vitit 95, klasi ajo që duhej, dhe ma e pa gjithë kushtet duhet vetëm me armë të delej në majë. U krijuan kushtet. U krijuan kushtet, pa. Që të bajë një rezistencë ndryshe. Një rezistencë tjetër nga ajo rezistenca paqësore diplomatike e periudhës ish presidentit Rugova. Kurse të kthejmë të pyetja me Kadaren, këto janë polemika të dy kolosve, dy binarve më të mëdhenj që i kishim të kohës. Dhe këta të dy jepnin menime konstruktive për të ardhmen e kombit shqiptar, për tanishmen dhe të ardhmen ku duhet ta ketë vendin komi jonë shqiptar. Kadareja donte me e shpejtu procesin dhe duhet që sot mu antarësu në Evropë dhe duhet me shkuan me ban ndryshime propranimore, duhet me i luftu aziatikët, rrymat e ndryshme fanatike, islamike, bimba, të gjitha ato ishin me ven.
por qosa i shihte si proces. Duke parë se janë 500 vjetë, thonë të qosja, gjithi kini veprat e ti, mund t'i lexoni, porosia e madha, aty e ka haptas që thot nuk banë për kryenate, janë 500 vjetë robri. Ajo na ka lënë shumë çka që nuk është dasht të kemi, por ja që e kemi. Dhe ato nuk mund hjeken ashtu për kryenate, dhe ashtu filluan fërkimet e mla në Mesti dhe Kadares. Bile sa disa mendonin që këta kanë me damtu veten, por ajo nuk nolli sepse kur vdiq Ismail Kadare, qosa tha ato fjalët e mla, tha kush jam unë që ta gjykoj, tha Ismail Kadare në madh. Do të thotë edhe vetën e ulin në te dhe tha kush jam unë dhe kush jeni atër ju që të gjykojmë. Kadareja tha Shqipëria dhe Shqipëria Kadareja. Të njëjtën gjama vonë pa thoni në vitet e fundit të jetës edhe Kadare u pendua për ato polemikat me qosën dhe tha ndoshta nuk janë dashtë. Këto i thot edhe vetë qosa në letër që një paqim kohë do të lexojmë që ja ka lanë nipit të vetë se si të vorroset. Do të thot të vorroset që do bisedojmë me ne. Po, patjetër. Patjetër. Do ta prekim dhe atë pjesë. Prandaj këto ishin disa polemikat të cilat unë mendoj, ndoshta s'po hin gjynaf, që qosa është ngut pak në proceset demokratike të Shqipërisë, duke kënë këtë pak ma shumë. Po, kam një pyetje të veçanta të lidhje me qëndrimet që mbante për politikën e Shqipërisë dhe të Kosovës. Po me atë do ta mbyllim bisedën. Po le ta vazhdojmë kronologjinë historike të ngjarjeve Luiq. Pra kemi ardhur tek vitet 98, kushtet ishin të tashmë të pjekura për një rezistencë të popullit Kosovës. Dhe kemi lindjen e si thuash rezistencës së parë, kemi si thuash armatosjen, stërvitjen e forcave të UÇK-s për të përballur ushtarakisht me regjimin serb. Në atë periudhë të lindjes së UÇK-s, sigurisht pati polemika, pati debate të mëdha se a është kjo rruga e drejtë që duhet të ndjek populli i Kosovës. Dhe me sa e kujtojnë në atë periudhë, shkrimet e profesore Gjepqosës kanë qenë kushtrime që kjo duhet vazhdojë, UÇK-ja duhet forcohet, edhe kjo është rruga jonë e vetme drejt lirisë. Na elaboro pak këtë periudhë dhe rolin si intelektual i madh i shoqërisë Kosovës të profesor Qoses në raport me këtë periudhë historike. Recep Qosa, Adem Demaçi dhe Ukshin Hoti ishin tre binarët kryesor të mendimit politik dhe ideologjik për të ardhur të kjo rezistencë që erdhi në fund të viteve 90-ta. Ukshimi ishte në Burg, Ukshim Hoti ishte në Burg, Demaçi i Ubama vonë edhe Zelensky UÇK-s, kurse Qosa me shkrimet e veta drillte, të themi lirisht, drillte Ballkanin, sepse ishin shumë të peshuara ato shkrimet e tij, ato thirrjet, kushtrimet t'i quajmë që nuk jetohet më kështu. Ma mirë me vdek se me jetu në mënyrë të, do me thonë, ja vdekje, ja liri. Ishin këto aq kushtrime të forta cilat akademiku kishte pjekthell në zemrën dhe mendjen e tij. Dhe këto u jepshin frymë çlirimtarëve, të cilët Qosën e kanë pas dhe Demaçin e këta i kishin si idealet tyre. Dhe ma vonë filluan stërvitjet e tyre dhe erdhi te ajo formimi i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, dalja në skenë për herë të parë në vitin 97 dhe përpjekjet e njëpasnishme që edhe krahu tjetër mos t'i pengonte çlirimtarët. Edhe në qoftë se s'do t'i nimonte, mos t'i pengonte, sepse dihet fare mirë se në Kosovë kanë luftuar shumë pak me përqindje, do të thotë as 10%, 7-8% nuk kanë dalë në luftë. E popullsisë që u rreshtua me UÇK. Bravo, do me thotë shumë pak,
sepse vinin në Shqipni, unë kom parast me shku me i taku në Shqipëri, u bani propagandë çuditshme atje edhe këtu gjatë grumbullimit të mjeteve, dhe pa shumë pengesa, duke thonë që s'ka, nuk ja dalim me... Pra kanë qenë njerëz skeptik, pesimist. Mendoshin që nuk do të ndodhin, kjo s'mund bëhet, nuk do të mundet Serbia. Jugoslavia është e madhe, Serbia është e madhe, nuk do të bombardoj. Kush kishte menuar që do të bombardon NATO e Amerika Serbinë? Do të thonë një utopi. Po ja që ndodhi edhe ajo dhe menim të Zotit u rregulluan punët. Shiko, e para njerë ishin përpjekjet e UÇK-s që dhe heroizmi, ajo, si thua, përkushtimi i tyre dhe gatishmëria për të dhënë dhe jetën për lirinë e Kosovës, e para që duhet vlerësuar. E dyta, kanë qenë gabimet e mëdha të një diktatori komunist si Miloševići, që i cili e humbi, si të thuash... Truhan, e humbi rrugën. E humbi Toruan, e humbi rrugën, e humbi kredibilitetin për të qenë një faktor negocius dhe diplomatik gjatë kësaj periudhe, që do të bënde të vështirë çlirimin e Kosovës, dhe ai arriti në ekstrem, në raport me Amerikën, në fillim, pra duke u sjell keq me ambasadorët amerikanë, me përfaqësuesit amerikanë në Beograd, edhe me vetë i sekretaren Madeleine Albright, me sjelljen e tij arrogante dhe nënvlerësuese, sigurisht shohin në atë vendimin historik të presidentit Bill Clinton për të intervenuar, për të ndërhyrë ushtarakisht në Kosovë, për të ndaluar pastrimin etnik, për të ndaluar vrasjet dhe torturat ndaj fëmijëve, grave dhe civilve, për të ndaluar ato krime lufte që me gjitha konventat dhe të drejtat ndërkombëtare cilësoheshin si krime të rënda lufte, dhe kjo padyshim pastaj e çoi Kosovën dhe fatin e kombit ton në një rrugë pa kthim më. Dhe tashmë kemi Kosovën e pavarur. Të ndërlidhem aty, njëherë në një bisedë në New York, tani ndjeri i madhi Recep Qosa, na tha këtë. Nuk më merrni për të madhe, tha, kjo gjysh shakajet që po ju them, po ndoshta ne shqiptarët Miloševići do duhet ja ngrinim një përmendore, sepse nga poshtërsitë dhe nacionalizmat e tij anti-shqiptare, ne përfituam dhe bota na mori në krah, se si kuraj të kishte nënshkruar Rambujen, të kishte lënë një autonomi të zgjanuar me mbikëqyrje ndërkombëtare, ku do t'i kishte me mia policë ushtarë sërb do të mesin aty në mbikëqyrje, ne shumë shtirë do të vinim ku nuk da, shumë vonë do të fitoshim Republikën apo shtetin. Po, ndërhyrja ushtarake do që praktikisht e pamundur, dhe aq më tepër pastaj pavarësia që do vinte më vonë. Pra ishte urrejtja e madhe që e pushtoi këtë diktator, Miloševićin, diktatorin komunist serb, ndaj popullit shqiptar, po ndaj edhe ndaj pakicave dhe etnive të tjera në ish Jugosllavi, që bëri të mundur që të ndërgjegjësoj Amerika e para dhe Europa që ky diktator, ky kriminal lufte, siç u cilësua edhe nga gjykata më vonë, duhesh rrëzuar me forcë. Dhe aty duhesh vendosur një zonë e mbrojtur ushtarake, në fillim, pra në mbrojtjen e Kombeve të Bashkuara dhe të KFOR-it, dhe gradualisht do të çonte në vendimin historik të pavarësisë Kosovës. Tani të kthehemi tek figura e profesor Qoses. Kosova u çlirua. Sigurisht një nga ideologët e çështjes kombëtare, siç ishte profesor Qosja, ishte që të ndiqej kjo rrugë. Dhe kjo rrugë, domethënë, doli e suksesshme. Kjo është historia. Me ardhjen e lirisë në Kosovë dhe me përpjekjet për formimin e shtetit, formimin dhe forcimin e shtetit të Kosovës. Edhe, si thua, pastaj programet qeverisëse të qeverive të Kosovës
për të zhvilluar Kosovën ekonomikisht dhe për të rritur mirëqenien. Por që pati edhe ngadalësime, korupcion, probleme, si që ka çdo shoqëri që është në zhvillim. Cili ka qenë roli i profesor Recep Qoses gjatë viteve të lirisë Kosovës në raport qofte edhe me shoqërinë e Kosovës, përpjekje që bënte shoqëria e Kosovës për zhvilluar, për punuar dhe zhvilluar Kosovën, por që më tepër jam interesuar dhe ndoshta edhe për teleshikuesit në raport me politikën. Çfarë qëndrimi ka pas profesor Qosja? Mbas luftës, Qosja i nifte të gjithë çlirimtarët dhe krahun të gjitha krehnat politik i nifte. Edhe të LDK-s, edhe u formua PDK-ja nga lufta, dhe u formua dhe krahu i luftës, hynë në politikë, dhe duke i parë gjitha këto... A kishte në preferencat të ndonjë partie politike? Kishte në PDK në fillim me Hashim Thaçin, po me gjithate, ky i vrejti se filluan disa lëvizje të reja, një korupcion, ashtu si thate dhe ju, kur një vend del nga diktatura, nga komunizmi, nga një sunim totalitari, një Serbie, mbi ta dhe këta dullin tani dhe u lëshuan dhe në Kosovë nuk e kuptuan demokracinë, ashtu që as në Shqipërinë vitin 90, dhe këta filluan menduan që mund bajnë çka të duan, sepse kanë fituar lirinë dhe tash mund të veprojnë çka të duan, si të duan, dhe kështu Qosa u zemru me këto dhe u fut edhe në politikë, pati kriju edhe një parti të vetën, e cila nuk pati as pak sukses dhe ky bile u demoralizu një herë e thatë thanjen e ti, nuk është tha njësoj si me mendua politikisht dhe si me vepru politikisht. Ka dy gjona krejt të kundërta. Unë kom di sa me menu politikisht, po nuk kom di me vepru politikisht. Dhe ajo ju revanshu në vota dhe nuk fitoj dhe qysh atër nuk ka marrë pjesë ma. Në asë një parti politike nuk është marrë ma asë një parti politike të vetme, pa marrë parasysh se ka dhonë pëlqimet e veta, noshta për Edi Ramena, për Albin Kurtina, për Hashim Thaçina, po ma shumë ka dhonë këtyne të majtëve, u ka dhonë ma shumë, sepse noshta është kënë edhe ideja ti, ka kënë edhe rruga e mendimit të ti, rruga të mendurit ti filozofik, ka kënë noshta e tilë. Po me gjithate, kënë politik në Kosovë, mos të themi largo zot djeg, se nuk është djeg në politik, por mendimi ti politik nuk shkoj në atë partinë e ti. Po me gjithate, veshtrimet e ti, përpjekjet dhe puna e ti, nuk mund të menjanohet, as të minimizohet, as një fije, sepse ky ka lanë një emër as të ndritur, që kush jemi edhe ne të vlerësojmë, po të këfuni ma se kem panderin të njofim, kem rast që t'i thomë dy fjallë. Në raport me politikën shqiptare, profesor Recep Qosja nuk e ka patur simpatinë të djathtëve në Shqipëri, aq sa e kish simpatinë të majtëve në Shqipëri. Kjo është për arsye të qëndrimeve ti që ka mbajt në raport me diktaturën komuniste dhe me diktatorin Enver Hoxha. Unë mendoj dhe dua dhe mendimin tuaj që në raport me politikën shqiptare, këndvështrimi i profesor Recep Qoses ka qenë nga njëra anë e cilësojnë si një ish marksist, një marksist, pra kishte ato teorit të themi, diku shkon edhe më tej, duke qenë bolshevik, marksist e tjera, por një gjë që çdo intelektuali shqiptar nuk i falet, intelektuali të madh, një zëri të madh të botës shqiptare, që dënimi i krimeve, kur një lider politik, një epok, një periudhë gjatë e komunizmit në Shqipëri, ushtroi dhunë, persekutim, burgosje, mohim të drejtave të shqiptarëve brenda Shqipërisë, dhe kur vim në një periudhë se gjatë kohës komunizmit sigurisht
propaganda edhe mungesa e informacionit të bën që ti të jesh i pa informuar. Por me ardhjen e demokracisë në Shqipëri, krimet e komunizmit u ekspozuan. Njerëzit dolën në liri dhe njerëzit prisnin që nga profesor Recep Qosja të paktën të dënoheshin krimet e komunizmit dhe figura e Enver Hoxhës të merrte atë pozicion që mori nga shqiptarët, se e vendosën shqiptarët e Shqipërisë çfarë pozicionin e histori do të mbante Enver Hoxha. Pra u cilësua diktator dhe një njeri kriminal që persekutoi dhe vrau 400.000 shqiptar afërsisht në Shqipëri gjatë viteve të komunizmit. Dhe njerëzit e prisnin këtë nga profesor Qosja, fatkeqësisht, ndoshta ju keni parë ndonjë shkrim, ndonjë prononcim të tij, po unë personalisht nuk e kam parë. Dhe kjo e rreshtoi pastaj edhe me preferencat që pati më vonë me qeveritë e majta dhe së fundmi me kryeministrin Rama, një lloj si thua preference që ai shfaqi, e bëri që figura të mëdha, kaq të mëdha nuk duhet të polarizohen politikisht. Duhet të jenë më përbashkuese. Më stabil, duhet të jenë më stabil në politikë. Po, si e mendoni ju, Luigi? Ashtu, në këtë aspekt, thash parë, politikisht, dikur ne shqiptarët e robruar në një Jugosllavi, mendonim se Shqipëria është i vetmi shpëtim. Mendonim që vetëm atje duhet drejtohemi, edhe në fakt, me i marë të gjitha situatat, ne vetëm atje kem pas nanën tonë. Aja është nana e madhe. Ne ishim njerëkak, ne nuk kishim mundësi, dhe mendonim që Shqipëria është e mirë. Edhe intelektualt e mëdhej kosovar dhe shqiptar në një Jugosllavi, mendonin që Shqipërinë po e shahen Sërbiash. Shqipëria po shahet nga Sërbët, nga udhëhecit e tyre. Ne, për minat të tyre duhet të dojmë. Dhe ajo ishte një anë edhe e besueshme dhe ishte e menduar në qoftë se menojmë ashtu, ka do me thonin e vetë. Por mas se erdhi pluralizmi politik, atë asun nuk kam muj me e shtinë kokën time pse shqiptarët e Kosovës ende kanë met, apo në ish Jugosllavi shqiptarët ende kanë met me një farë simpatie për atë regjim dhe për atë diktator, për atë njeri që ka ma aq dame kombit shqiptar, që janë dame të pariparueshme dhe deri sot. Do të thotë edhe sot kanë lënë gjurmë. Ky nuk ka ma shkrime për me i denua ato si na pacan një herë, sepse atër mendoj që do të delte si lavir. Shka kom bo atër, të e levdu tash me da me i sha, atër e pshili, po nuk rezistonte. Kur e sulmonin, në atë aspekt nuk rezistonte. Bani rezistencë vetëm kundër ma vonë me Sali Berishën, por si popull me Enver Hoxhën ma nuk e ka levduar kur në shkrim mas se ka ardhë demokracia, nuk është marë ma me te. Si për para që me. Ajo që pritet nga intelektualët e mëdhenj të Kosovës, por edhe nga mendimi i shoqërisë Kosovës sot, është që figura e Enver Hoxhës dhe komunizmi duhet parë me realizëm. Pra duhet, në qoftë se ke qenë pa informuar gjatë kohës diktaturës, kur kufijt ishin të mbyllur, kur Shqipëria ishte e mbyllur, kur çështja kombëtare dhe të drejtat kombëtare të shqiptarëve jashtë Shqipërisë prevalonin mbi të gjitha çështjet e tjera, jam dakord që të mbajë ai qëndrim, si të thuash, pro Shqipërisë dhe qeverisë Shqipërisë gjatë kohës komunizmit. Por të mos harrojmë që Enver Hoxha dhe regjimi i tij e lidhën Shqipërinë, e para ndërpren marrëdhëniet diplomatike dhe çdo lloj marrëdhënie me Shtetet e Bashkuara. E dyta, e lidhën Shqipërinë me gjitha vendet që sot nuk njohin as Kosovën, siç është Rusia, siç janë gjitha vendet ish komuniste të lindjes, një pjesë e mirë që nuk e kanë njohur. Pra, devijimi i historisë kombit shqiptar
lëvizja e destinacionit që duhet të kishim ne si kombë, nga perëndimi, nga një vend europian, që duhet ishim pjesë e vendeve të lira, e bllokut të lirë perëndimor, demokratik, ne Enver Hoxha, kryesisht, edhe një grup ignorantësh që shoqëronin udhëheqjen komuniste, shoqëronin Enver Hoxhën, e lidhën Shqipërinë me bllokun socialist komunist dhe me armiqt shekullor me Kinën dhe me Rusinë. Ta janë sot kombet që të paktën janë kundër Kosovës apo jo. Dhe vetëm për këtë arsye, ndërgjegjësimi në Kosovë sot duhet të jetë i tillë që të shikohet me realizëm gabimet që ka bërë Enver Hoxha dhe ne shqiptarët e Shqipërisë dim dhe krimet që ai ka kryer brenda Shqipërisë. Dhe për këtë arsye nuk mundet që të respektosh një figurë që ka kryer krime ndaj vëllezërve shqiptar brenda territorit të Shqipërisë. Apo jo, Jo, me këtë jam dakord se dhimbja juaj, edhe pse se kem përjetuar na fizikisht, duhet na dhem, sidomos tani kur i dim të gjitha gjërat, se çka ka bën regjim, kurse mirërisht edhe sot ka vende nëpër Kosovë që festojnë datëninja e Enver Hoxhës. Do të thotë ka e vërtet se politikisht nuk jemi mirë. Ende kemi plasaritje tona. Kemi probleme në të kuptuarin e historisë së vërtet. Edhe të besuarit njëri tjetrit se kush çka ka hik. Se ju keni hik në regjimin e Enver Hoxhës, ndoshta vetëm se su ka vrasi komb, por u ka vrasi familje, si nacionalista, si njerëz që sini me regjimin. Shiko, lufta e klasave ishte vetë shkatruese për popullin shqiptar të Shqipërisë. Vetë shkatruese në një farë mënyrë, jo sepse u inicua nga populli, po erdhi nga një udhëheqje kriminalësh, do të them, po edhe të njerëz të pa, si thua, pa vizion, pa shkollë, njerëz që pas fitimit të luftës së dytë botërore, devijuan dhe kryen e transformuan Shqipërinë. Pra, nëpërmjet luftës dhe gjatë luftës u predikua që dhe u propagandua që ne do të ndërtojmë një shtet të ri, të barabartë, të lirë, të drejtë. Po, do ketë zhvillim ekonomik dhe ajo shumë shpejt, mbas 45-s, u kthye në një luftë civile ku ata që fituan pushtetin e majta shkatroi, persekutoi, vrau, burgosi gjithë elitën politike në vitin 45 dhe më vonë burgosi dhe instaloi atë diktaturë të shëmtuar, pasojat e së cilës tashmë i dim. Po le të kthehemi tek profesor Qosja. Një gjë që duhet ta themi nëpërmjet kësaj bisede dhe për teleshikuesit tanë. Profesor Qosja, Recep Qosja nuk ishte politikan. Edhe një përpjekje që bëri për të krijuar një parti politike, edhe ajo nuk i eci mirë dhe ai mbetet, si thua, doli nga politika pavarësisht qëndrimeve që mbante, nuk ka qenë politikan, por mbetet një figurë e madhe e gjuhës shqipe dhe e letrave shqipe. Mbetet një figurë e madhe e çështjes kombëtare, një zë i fuqishëm i ndërgjegjes kombëtare shqiptare, edhe një penë fortë, e fuqishme, e respektuar siç thatë ju në gjitha qarqet akademike të Ballkanit, por edhe të Europës. Pra zëri i tij, qëndrimet e tij bën që të ndërgjegjësoj ai faktori ndërkombëtar për një popull që po vuan, po struggle në një regjim serb, komunist, që kishte për bazë urrejtjen etnike. Le të kthehemi tani, Luiq, tek vitet e fundit të profesor Recep Qosjes. Këto vitet fundit të tij dhe fakti që ai ka lënë edhe disa dorëshkrime, po kishte lënë dhe një amanet, që të mos i bëj ceremoni dhe të mbajshin fjalime në gjatë ceremonisë mortore të tij. A mund të na sjellësh diçka rreth këtyre fakteve? Për një herë filluam kështu si zakonisht, e kemi zakon na Eduardo, edhe filluan prirë dhe njerëzit e mi bile me më thonë që
evoluar në mënyrë arabe, me hoxha, me ato shkrimet arabe, dikush tjetër thonë dhe jo dhe fritnit kanë kënë aty, jo, unë për pa di, ju tha që mos ngutni se nuk di. Nuk e kom pa vorrimin e ti dhe nuk di ala. Por atër duheli ajo për cilën ai pas ka menua gjithë jetën, dhe pas ka lanë një letër të shkruar nipit të vetë, djalit të vajzës të vetë, që ka dasht masë shumëti, dhe ja ka lanë amanetin, që mos të kem ceremoni me pompozitete, shtetnore, me fjalime, me dallute, me hymna kombëtare, me flamuj, me mos të ma bajnë, mos të mundohet dikush me i ba vdekjen time të përfitojnë aj politikisht, në çfarë do mënyre që të marrin pompozitet dhe të bajnë propagandë me vdekjen time. Unë i shërbeva këtij populli sa mujta, kështu do të mbetëm me gabimet dhe të mirat e mia, gjithkush punon gabon, dhe pas ka palon Eduardo një letër nga shumë tjera që do të dalin, por sot u botua në përmediat shqiptare. Dhe kjo letër e ka datën e 30 prillit 2016. Do të thotë ky qysh atëherë pas ka mendu për vdekjen para 10 viteve, se qysh atëherë u smur and dhe po vuën tje me smundje, dhe ka paramenua se si do të përcjellet për namshëm në jetën e pasosur, themine. Me qenë se kom jetuar duke besuar në mendimin shkencor, në ngritjen shpirtërore në përparim shoqëror, që e bën të mund shëmaj, duhet të jam i varrosur pa rituale fetare. Me qenë se kom jetuar dhe kom menduar një pjesën më të madhe të kohës, duke shprehur pikpamje kritike ndaj sundimtarëve pushteteve të tyre, duhet të jam i varrosur pa kurfar pranie zyrtare as pushtetare. Varrimin tim duhet ta bëjnë vetëm familjarët e mi, me qenë se jam kujdesur të jetoj thjesht ashtu thjesht, duhet të jam edhe i varrosur pa fjalime, medje, pa lule afër varrit. Dua që të morros një afër varrit të gruas time shpresës. Duhet të vdesi qetë, me qenë se jetën krimtarin, mendore dhe veprimtarin politike ja kom kushtuar liris, bashkimit dhe mirëqenjes demokratike të popullit shqiptar, mund të them se as Shqipërisë shtetërore e as Kosovës të sotmes e të ardhmes së tyre nuk u ka mbetur borxh. Në qoftë se Kosova me ka mbetur borxh mua, këto do të mund të thonë historianët e arshëm të letërsisë të kulturës të mendimit politik shqiptar. Nuk mendoj se vdes pas një mëkat. Me qenë se jam rritur, kom jetuar e kom punuar në kushte politike e shoqërore, që edhe pas çlirimit Kosovës e të krijimit shtetit saj, ishin shumë të vrashta dhe të vështira. Nuk mund të them se mos pajtimet e mia të shprehura ishin gjithnjë të liruara prej disa gjykimeve e vlerësimeve me të ashpra se çdo të duhej. Megjithatë, varrosjen e presi bindur se kom jetuar, krijuar e vepruar duke bërë mirë, duke predikuar të mirën e duke përhapur njerëzillakun. Këto mendive i shkrova duke qenë i vetëdijshëm dhe mendje qartë, gjysh yt Valet Recep Qosja. Ky pra është një testament i madh, një mesazh i fuqishëm, dhe është ajo pra modestia, thjeshtësia dhe reflektimi edhe për ndonjë vendim, ndonjë qëndrim që ka qenë i gabuar në të kaluarën. Dhe kjo e rrit akoma më tepër figurën e zmadhon, e vlerëson figurën e profesor Recep Qosës. Luigi, të falenderoj shumë për këtë bisedë që e zhvilluam sot në ditën që morëm edhe lajmin, pra që gjithë bota shqiptare u njoh me lajmin e ndarjes nga jeta të profesor Recep Qosës, akademikut shqiptar, që ka një kontribut të madh në kulturën shqiptare, në letërsi, në gjuhën shqipe,
të shkruar, të kultivuar dhe një gjuhë e pastër, e shkruajtur dhe kultivuar në kushtet e një presioni të madh anti-shqiptar në ish Jugosllavi, të një personaliteti pra që ka zbukuruar letrat shqipe me qëndrimet, me shkrimet e tij, të një profesori dhe akademiku të respektuar të Universitetit të Prishtinës, që e kanë dashur jo vetëm stafi i studentëve dhe i kolegëve të pedagogëve, por gjithë populli i Kosovës. Dhe madhështia e figurës së tij sigurisht kalon përtej Kosovës në gjitha trevat shqiptare. Sot përkulemi me respekt përpara figurës Recep Qoses dhe falenderoj edhe kolegun, mikun, gazetarin e njohur të televizionit ACTV, Luj Gjokaj, që erdhi sot në studio për të ndarë me teleshikuesit kujtimet e tij, njohjet e tij të drejt për drejta. Edhe njerë, si që thash në fillim të emisionit, jo shumë shqiptar kanë pas fatin të njohin personalitetet të tilla historike që do të mbeten pjesë e lavdishme e historisë tonë kombëtare. Luj, të falenderoj për këtë bisedë dhe shpresoj të shifemi përsëri në programet tuaja të Studio e Hapur në ACTV. Ju falenderit edhe juve dhe me respekt të madh do ta përkujtojmë këtë njeri të madh, këtë vizionar, këtë dietar të madh të kombit tonë shqiptar, i cili ka lënë gjurmë të pavdekshme në historinë tonë kombëtare, pa marrë parasysh, si thatë edhe ju vetë edhe letra e tij, gjithkush në jetë mund të bëjë lëshime, mund të bëjë gabime. Por është e rëndësishme të reflektojë. Ajo është me rëndësi kur njerëzit e mëdhej dinë të reflektojnë dhe të thonë, unë punova për Shqipërinë, jetova për Shqipërinë dhe vdeka për Shqipërinë. I tillë ishte edhe i malli Recep Qosa. Ju falenderit për vëmendjen. Faleminderit. Nderuar teleshikues, e përfundojmë këtu këtë speciale në ACTV. Miru takofshim në programet e ardhshme.